Rikthehemi me ndeshjen e fundit të xhirës së 22 ku po takohen Feronikeli dhe ekipi i PS, pra e përsi minimale e ekipit të PS për vetëm 2 pikë, 28 me 26 pas pjesës së parë. Me të vërtetë një ndeshje mjaft e bukur nga ekipi i Niklit, i cili sonte po udhëhiqet nga dyshja Deon Griffin pra dhe Tavario Nix, të cilët debutojnë pra sonte për ekipin e Niklit. Lojtarët më të dalluar tek ekipi i PS janë Nigel Johnson me 13 pik, 4 kërcime dhe 3 asistime dhe Drina Irizi me 10 pik, 3 kërcime e 1 asistim. 8 pik ka shtuar Richard Jackson, ndërsa nga 6 pik ka Henrik Shirko. Pra në anën tjetër për ekipin e Niklit, lojtari më i dalluar deri më tani është Ergen Grosha me 13 pik, pra 10 pik i ka shënuar Dejan Griffin, përfërcimi më i ri i ekipit të Feroniklit. Tavario Nix ka 7 pik, 9 pik ka Karem Story, cili ka shtuar edhe 3 asistime, ndërsa 4 pik ka Fisnik Uniku, i cili ka edhe 5 asistime dhe 2 topa të vjedhur. Me të vërtet, Pea ishte favorit, super favorit në këtë ndeshje, por po ndodh e njëjta gjë, ajo që i ka ndodhur vazhdimisht këtyre dy ekipeve, rezultat i ngushtë. Edhe në dy ndeshjet e para, Feronikli ju ka bërë shumë problem ekipit të PS, pra e cekëm që ndeshja e parë kishte përfunduar me rezultat 95-89, ndërsa ndeshja e dytë kishte përfunduar 107-100, e ndërsa sonte pra u kanë përfunduar qereku i parë dhe i dytë, pra pjesa e parë 46-28, vetëm 2 pikë është e përsi për ekipin e PS. Të shohim se në vazhdim a do të mund të shkaktojnë ndonjë befasi pra ekipi i Feroniklit, pasi që është shumë ngushtë rezultati dhe pra rikthehemi me qerekun e tretë. Për pas faktit që rezultati është i ngushtë, e pam një paraqitje mjaft të mirë të ekipit të Feroniklit, duket se një motivim më tepër për lojtarët vendor të Niklit, cilve ju kanë shtuar edhe dy forcat e reja, është pikërisht kjo dyshe. Pra, dy pik të reja nga Tavario Nix, një asistim tjetër nga Dejan Griffin, pika e 9 e Nix, dhe asistimi i 3 i Griffin, për ta barazuar edhe njëherë rezultatin në 28-28, Drilon Hajrizi tenton për 3 pik, nuk është i sakt. Grosha aty ishte më i lartë në kërcim. Nix shkon në kundërsulm dhe përfundon në mënyrën më të bukur me ngulitje. Tavario Nix për pikën e tij të 11 për ta marrë edhe një herë përsin. 2 pikë përsi për ekipin e Niklit. Në anën tjetër gabojnë peanët. Ishte Nigel Johnson që tentoi për 2 pikë. Një tendim tjetër për 3 pik nga Griffin, nuk është i sakt kësaj radhe. Johnson, gjithë një Johnson për Jackson, cili nuk realizoi në herën e parë, por e përmirëson vetën. 50-50, pra edhe një herë barazohet rezultati nërmjet ekipit të Niklit dhe PS. Karem Story shkon deri në fund. Story mjaft bukur, edhe Story realizon pikën e tij të 11. Tani më 4 lojtar tek Feronikli me pikë dyshifrore dhe 2 pikë është e përsia e Feroniklit. Një tentim tjetër për 3 pikë nga Drilon Hajrizi, edhe një herë nuk është i sakt. E marrin topin lojtarët e Niklit. Griffin ndalet në mënyrë të palejuar, duket se u ndal nga Ermal Bojku dhe topi i takon pra ende ekipit të Niklit, mundësi që ta thellojnë në përsinë e tyre. Pra e përsia e vetme ishte vetëm 2 pikë për Feroniklin, nuk patën e përsinë më të lartë më herët. Rinar Ameti shkon deri në fund. Ameti nuk realizon, ishte i pafat. E merr topin aty
Jackson, i cili edhe u ndal në mënyrë të palejuar nga Ergin Grusha. Pra Grusha është ende kushashënuesi më i mirë tek ekipi i Feroniklit me 13 pikë. Pra nga 11 kanë shtuar Sori dhe Nix dhe 10 ka Griffin. Një lojë e bukur e peanëve me pasime të shpejta Drilan Hajrizi shkon deri në fund dhe ndalet edhe një herë në mënyrë të palejuar. 4 herë ishte në vijën e gjuajtjeve të lira kapiteni i PS Drilan Hajrizi. Nga 8 tentime ai qelloi 6 herë. Pra është një mundësi për të që ta barazoj edhe një herë rezultatin. Pra në këtë ndeshje shojmë aty një problem për ekipin e Ninglit që pasi që Dejan Griffin e ka personalin e ti të tret realizon në herën e par Drilon Hajrizi. Është sakte edhe herën e dytë, edhe një herë barazohet rezultati 52 me 52. Pra loj shumë e barabart, po vazhdan në mizajrisma, pra këtu ku Feronikli i lua ndeshje si venda, se shojmë një fal në sëllë më aty nga Nix në tentim për të bërë blok, a i duke se lëvizi, dhe topi i takon ekipit të PS. Nigel Johnson. 7 minuta lojë deri në përfundim të çerekut të tretë. Dardan Berisha tenton për 3 pik. Një air ball nga ai. Pazi 52 vazhdon të jetë lojë shumë e barabartë nga ekipi i PS dhe i Feroniklit. Karim Story dalet në mënyrë të palejuar. Karim Story duke se e shtyen. As pak nuk u prit që ekipi i Feroniklit të jetë një rival kaq i fort për ekipin e PS. Megjithatë, me të vërtet ajo që e kemi thënë në fillim të këtij sinjori, ajo vazhdimisht po dëshmohet pasi që gjithë një po kemi ndeshje shumë të bukra, shumë dramatike dhe asnjëherë nuk mund të parashikohet. Pra fituesi pa më aty një tentim nga Nix për 2 pik nuk realizoi. Nigel Johnson dalet në mënyrë të palejuar. Pra dy gjuajtje të lira për të. Nigel Johnson dhe më tani është kushashënuar si më i mirë tek ekipi PS, ka 13 pikë, e ka shtuar edhe 5 kërcime e 3 asistime. Pavarësisht që nuk është shumë i gjatë, ai ka më së shumti kërcime, pra ka 5 kërcime tek ekipi PS. I dyti është 7 larti Richard Jackson me 4 kërcime. Herën e parë ishte i saktë, në të dytën nuk arriti të realizoj, u mundua ta shpëtoj ato, me që thatë topi takon ekipit të Feroniklit. Fisnik Juniku e përsi minimale prej një pike për ekipin e PS, ku për luhet qereku i tret, një topi humbur aty nga Fisnik Juniku. Nigel Johnson nda lojen. Drilan Hajrizi edhe 2 pik të reja për Drilon Hajrizin, pika e 14 për të barazuar me Nigel Johnson. Tani është e përsi prej 3 pike për ekipin e PS. 55 me 52. Edhe njëherë ndalet në mënyrë të palejuar Karim Story, duke se po ju shkakton problem të madh lojtarëve të PS, pasi që vazhdimisht po e ndalin në mënyrë të palejuar teksa po driblon. Është lojtar shumë i shpejt Karim Story. E vështirë të ndalet në ndonjë mënyrë tjetër pas me faul. Fisnik Juniku. Gjithë një Juniku
Një tentim tjetër për 3 pik nga Nick Sajrodhe, nuk ishte i sakt më i lartë në kërcim Jackson. Një gabim aty nga Nigel Johnson. Kundër sulmi shpejti Erhan Shollës nga fillimi deri në fund, një coast to coast nga Erhan Shollë, 2 pikë të reja për ta ngushtuar përsëri e përsinë e PS në vetëm 1.54 me 55. Tentim tjetër nga Johnson nuk ishte i sakt kësaj rrode. Zakonisht është i sakt ai nga i opozit. Në anën tjetër tenton edhe Story, edhe ai nuk është i sakt. Topi takon ekipit të PS tani më. Dardan Berisha tenton për 3 pikë, realizon. Është 3 pikëshi i tij i parë nga 3 tentime dhe pika e 7 e Dardan Berishës. Deri më tani ai nuk ka kontribuar as me kërcime e as me asistime. Griffin, një pasim i gabuar aty nga Griffin dhe një kundërsulmi shpejt i ekipit të PS. Johnson realizon 2 pikë të reja dhe kemi time out 54 me 60. Pra për sëri Peja e merë përsin 6 pikë e përsi, ku ka mbetur edhe 4 minuta e 29 sekunda deri në përfundim të qereku të tret. Lendë të cikë që gjatë këti qereku Veronik Likishte edhe e përsin prej 2 pikëve. E vazhdimisht ndeshja ishte shumë e balansuar. Tani pati Peja një seri të shpejt dhe e mori për sëri e përsin prej 6 pikëve. Lendë të cikë që e përsia më e lartë ndeshje e PS ishte vetëm 8 pikë, dhe në asë një moment Nikli nuk e lejoj që të shkëputet më tepër në rezultat pra ekipin e PS. Kushashënuesit më të mirë tek ekipi i PS me nga 14 pikë janë Drilon Hajrizi dhe Nigel Johnson. Pra Johnson ka shtuar edhe 5 kërcime e 4 asistime, një paracitje mjaftë e mirë e ti deri më tani. Dërsa Hajrizi ka edhe 3 kërcime, 10 pik ka shtuar edhe Richard Jackson, ndërsa ka edhe 6 kërcime e 2 asistime e një top të vjedhur. Dardan Berisha ka 7 pik, ndërsa 6 ka shtuar Shirko, pra ato 2-3 pik shat. Në anën tjetër, 4 lojtarë të ekipi i Niklit kam pik dyshifrore me 13 pik, po veqohet pra Ergin Grosha, ndërsa nga 11 kanë kërësht ky lojtarë Karam Story, cili e humbi tani me topin, dhe Nix. Pam një kundërsul të shpejt nga Peja, të cilën po edhe u dheq pikërisht ky lojtar që shënoi pik Nigel Johnson. 16 pik për të. Një faull i Dardan Berishës tek Griffin. Pra ku ka mbetur edhe 3 minuta e 53 sekunda loj për sëri e përsia e PS është në 8 pik. Shohim se a do të rris e përsin Peja, a do të ketë e përsi dyshifrore, apo Nikli për sëri do të kthehet në loj dhe ta ngushtoj këtë e përsi. Kemi një faull aty tek Erhan Shola, i cili do të ketë mundësin që t'i realizoj 2 pik të reja dhe t'a ngushtoj edhe njëherë e përsin. Është sakt herën e parë Shulla, i cili ka 5 pik, pra është pika e ti e 6, a i ka shtuar edhe 4 kërcime dhe 4 topa të vjedhën. Në herën e dytë nuk ishte i sakt. 55 me 62, pra 7 pik është e përsia e PS. Drilon Hajrizi, një pasimi nga buar aty i Hajrizit tek Jackson, edhe njëherë gabojnë lojtarët e PS. Me të vërtet ata deri më tani kanë bërë pasime shumë të gabuara, por që të dyja ekipet kanë nga 13 topa të humbur. Megjithatë ekipi PS ka në përbërje lojtarë me shumë përvojë dhe kjo gjë nuk duhet të ndodhë. Po aty një tentim nga ekipi Niklit nuk ishte i suksesshëm. Pasim aty për Jackson nga Dardan Berisha dhe pik të leta për të.
Pra tani ku ka mbetur 3 minuta loj deri në përfundim të çerekut të tretë, është 9 pikë përsia e ekipit të PS, është e përsia më e lartë e ndeshjes deri më tani. Griffin tenton për 3 pikë, edhe një herë është i sakt. Është 3 pikë i tij i tretë në debutim, 13 pikë për të. Ka tentuar 8 herë për 3 pikë, ka qelluar 3 herë. Edhe Nigel Johnson realizon në anën tjetër 2 pikë të reja. 20 pikë për Johnson dhe më tani. Pra e cekam që ka edhe 5 kërcime e 4 asistime. Shulla ja vjedh topin aty, drejlon Hajrizi. Dardan Berisha për Shirkon, shkon Shirko duk se do të shkon deri në fund, megjithatë tenton për 3 pikë. Më i lartë në kërcim ishte Ergin Grusha, në anën tjetër kemi edhe një 3 pikësh. 2-3 pikësh radhazi për ekipin e Feroniklit. Për ta ngushtuar edhe një herë përsinë e PS në vetëm 5 pikë, ku ka mbetur edhe 1 minutë e 47 sekonda deri në përfundim të çerekut të tretë. Dardan Berisha shkon deri në fund, nuk realizon. Merr topin aty Jackson, i cili më jap bukur ja pason Berishës. 2 pikë të lehta për të, 9 pikë ka Dardan Berisha. 61 me 68. Story për Griffin. Griffin për Grushën aty. 2 pikë të reja për Ergin Grushën, është pika e 15 e ti. Me të vërtet një loj shumë e bukur nga ekipi i Feroniklit deri më tani. Nigel Johnson tenton për 3 pikë, nuk është i saktë sa radhe, më i lartë ishte aty Jackson, i cili edhe një herë asiston për Dardan Berishën. Për diri sa duhet të ndodhe kundër ta, Jackson po asiston për Berishën. 11 pikë edhe për të. Është lojtari i katërt që realizon pikë dyshifrore tek ekipi i PS. Pasim aty nga, në fakt është asistim nga Fisnik Uniku për Ergin Grushën. Pika e 17 e Ergin Grushës, pra 18 sekundat e fundit të çerekut të tretë. Për sëri është vetëm 5 pike përsi për ekipin e PS. Dardan Berisha tenton për 3 pikë, nuk realizon kësaj rodhe. Pra kam betur edhe 6 sekunda e 7 të qinta deri në përfundim të këti çereku. 6 sekunda e 7 të qinta mundësi për ekipin e Feroniklit që ta ngushtoj edhe një herë përsin e PS, pra du të kenë mundësi pas që topi takon ekipit të Niklit. Pasim aty për Storin. Story gjithë një. Rinor Ameti tenton nga një larkësi, nuk realizon. Pra përfundon 30 minutë që i ndeshjes, pra që reku i tretë me rezultat 65-70 e përsi prej 5 pike për ekipin e PS, ku tani më janë 4 lojtarë që kanë realizuar pik dyshifrore. Më i daluari pa dyshim është Nigel Johnson me 20 pik, që li ka shtuar edhe 6 kërcime e 4 asistime. 12 pik ka shtuar Richard Jackson dhe ka 8 kërcime, pra është ofër double-doublet, këj duen vetëm edhe 2 kërcime, a i ka shtuar gjithashtu edhe 4 asistime. Drilon Ajrizi ka 14 pik e 3 kërcime, ndërsa Dardan Berisha ka 11 pik. Në anën tjetër për ekipin e Niklit, më i daluari deri më tani është Ergin Grusha me 17 pik e 4 kërcime. 14 pik ka Karem Story, i cili ka shtuar edhe 3 asistime. Ndërsa dyshja që sonte po debutojnë për ekipin e Niklit, pra Dejan Griffin ka 13 pik, ka shtuar edhe 5 asistime. Ndërsa Tavaria Nix ka 11 pik e 3 kërcime. Pra 10 minutat e fundit të ndeshjes së fundit të gjirës së 22, ku Nikli me të vërtet i bën shumë problem ekipit të PS, pavarësisht faktit që PA ishte super favorit në këtë ndeshje, duke se përforcimet e ekipit të Niklit janë shumë të qelluara dhe po besojnë që nuk do tjetë veç ekipi i PS që do t'i bëjnë problem.
me të vërtet liga në këtë vit është shumë e fort dhe është shumë knasi të ndjekësh gjdo ndeshje e këtë ju mundëson kush tjetër vetëse platforma më ekskluzive sportive në vend Art Motion. Me të vërtet është knasi të ndjekësh se cilë ndeshje që po zhvillohet. Nuk është me rëndësi se a luajn ekipi që ndodhet në pozitën e fundit me ekipin që ndodhet në pozitën e parë, pasi që gjithë një ndeshje do të jenë të bukura. E patëm edhe rastin kur pra në pjesën e parë edhe Lipjani Ravesi, Lipjani që është në pozitën e fundit e Ravesi në pozitën e parë, ishte ndeshje e ngushtë. Megjithatë kishte fituar Ravesi, por e patëm edhe ndeshjen kur Lipjani në nga pozita e fundit e mposhti Bashkimin. Pra gjithë një vazhdimisht po kemi ndeshje mjaft të bukura. Pra filloi ndeshja 1-3 pikësh nga ekipi i Feroniklit për ta ngushtuar përsëri në vetëm 2 pikë e përsin e ekipit të PS. Ishte 7 larti Tavario Nix që realizoi 3 pikësh. Tentim tjetër aty nga ekipi PS, Drilon Hajrizi nuk realizon për ball Nix, i cili ka topin tashmë. Gabon aty Nix. Megjithatë duket se ka luajtur një nga lojtarët e PS i fundit me topin. Dhe topi ende i takon ekipit të Niklit, mundësi për ta që ta barazojnë edhe një herë rezultatin, apo ndoshta me këtë 3 pikësh edhe të kalojnë në epërsi. Po, edhe një herë është në epërsi ekipi i Feroniklit. 71-70. 6-0. Pra 2 pikë të reja nga ekipi i PS. Një seri e shpejt ishte nga Nikli për ta marrë përsin. Shohim Nix aty që pason për Amenin, edhe një herë Nix. Edhe një tentim tjetër nga Nix, sa herë nuk është i saktë. Drilon Ajrizi aty për Henrik Shirkon, cili tenton për 3 pikë, nuk realizon Shirko kësaj radhe. Ishte faull në sojnë duke se që shkaktoj Henrik Shirko. Topi takon ekipit të Niklit. Story për Sinanin, Ahmeti, Griffin. Duket se asë njëri nga ata tre pikësha nuk ishin tre pikësha, pas që e kanë shkelur që të dy lojtarët vijen. Në tentim tjetër për 3 pikë sajra dhe nga Rinor Ameti nuk realizon. Henrik Shirko e nda lojën. Sa aty për Berishën, në cili jakëthen Jackson. Berisha. Drilon Hajrizi tenton për 3 pikë, edhe njerë nuk është i sakt. Ishte me lartin në kërcim Jackson, i cili e gjuajti jashtë pra topin. Nuk arriti ta kapa top dhe topi takon ekipit të Niklit. Pra 72-69 është rezultati, pas që dy herodhazit tek kur tentuan për 3 pik ekipi i Niklit e kishin shkelur vijën dhe pra kanë dy dyshe. Vetëm 3 pik është e përsia e ekipit të PS. Pasim mjafti mirë aty Historit për Groshën, i cili nuk arrin të realizon, blokohet. Mirë po tani ndalet në mënyrë të palijuar nga Drilon Hajrizi. Dhe topi do t'i takoj ekipit të Niklit. Kemi një ndryshim të ekipi. Në fakt është një time out i kërkuar. Pra 3 pike përsi për ekipin e PS.
ku ka mbetur edhe 7 minuta 32 sekunda deri në përfundim të ndeshës. Shohim se Adut i shkaktoi Feronikli befasinë e radhës duke e mposhtur pejën kësaj radhe. Vlen të cekët që Nikli deri më tani ka shkaktuar 2 befasi, pra atë befasin e parë të stinorit duke e mposhtur Raovicin pikërisht në këtë sallë, sa e mbani mend që më pas edhe ishte Guninja që e shënoi atë 3 pikësh nga pothuaj nga koshi në kosh, megjithatë nuk ishte i pranuar dhe Nikli arriti ta siguroi atë fitore. Ndërsa fitoren e dytë Nikli e arriti në Prizren përball ekipit të bashkimit, edhe ajo ndeshje ishte me të vërtetë shumë dramatike dhe përfundoi në çastet e fundit të ndeshjes. Shohim se edhe pse ndesha po zhvillohet në Ravec, Nikli ka mjaft tifoz në Miza e Risma, gjë që është shumë mirë për një ekip debutues në Super League. Pra Nikli në vitin e tij të parë në Super League, shohim njerëz që edhe po e përkrojnë, edhe pse në një qytet tjetër janë duke luajtur, 2 pikë mjaft të bukura nga e Griffin për të angushtuar tani vetëm në 1 pikë e përsin e PS, 15 pikë edhe për Griffin. Henrik Shirko tenton për 3 pikë, nuk është i sakt, topi në duart e Nix. Karam Story mundësi pra për Niklin që ta marë edhe një herë e përsin. Griffin pasim mjaft i bukur i Griffin aty, më kat që nuk realizoi Ergen Grosha, ishte plotësisht i lirë Grosha i cili ka 17 pikë deri më tani. Shkakton ndërhyrje të palejuar ndaj Jackson Ergen Grosha. Dhe topi takon ekipit të PS, do të jetë Anash, nuk duhet kjetë pra gjuajtje të lira, nuk ishte të në tem. Êshtë Dardan Berisha i cili të në tem për 3 pik. Nuk realizoj, me gjitha të kemi një reagim aty nga lojtarë të PS. Dhe thot një keq kuptim mes referëve për pronsin e topit, të dukë se luajti i fundit Arti Hajdari, me gjitha të ata e vlerësojnë që nuk ishte Arti ai cili luajti i fundit dhe e dhanë topin ekipit të PS, por e pamë që nuk arritën të realizojnë në anën tjetër tentim për 3 pik nga ekipi i Niklit. Nuk realizojnë edhe pse e mori kërcimin Nix, e humbi këtë top. Ndalet në mënyrë të palejuar Dardan Berisha nga Ergen Grosha. Duket se Grosha i ka 5 personale dhe duhet të lë vendin për Arber Sinalin, kush shënuesi më i miri deri tanishëm tek ekipi i Niklit u largua. Pak më herë se si duhet nga ndeshja, pra 6 minuta 15 sekunda pa përfunduar ndeshja. Me zda të rezultati është 71 me 72, një pikje përsi për ekipin e PS, përsi e ngusht. Pa marësish fakti që Pejanët ishin favorit absolut në këtë ndeshje. Jackson, Johnson, Henrik Shirko tenton për 3 pik, nuk ka ndërhyrje të palejuar, me gjitha të nuk arin të ashpëton atë top Pisnik Juniko dhe topi i takon, do t'i takon ekipit të PS. Kemi një timeout të kërkuar, pra ku kam betur dhe 5 minuta e 59 sekunda deri në përfundim të ndeshës. Ende përsia e PS është vetëm 1 pik,
koshashënuesit më të daluar tek ekipi i PS. Pra me 20 pik po daluat Nigel Johnson, ka shtuar edhe 7 kërcime tani e 5 asistime. 14 pik ka Drilon Hajrizi, cili ka shtuar edhe 4 kërcime. 12 pik ka Richard Jackson, cili ka edhe 9 kërcime. Pra është larg vetëm një kërcim për të arritur një double-double, a i ka shtuar edhe 4 asistime. Pik dy shifrore, për luan dhe më tani edhe Dardan Berisha, a i ka 11 pik dhe vetëm një asistim. Henrik Shirko ka 8 pik dhe ka shtuar edhe 4 kërcime, një asistim. Me gjithë atë ka edhe 4 topa të humbur, aqë sa ka edhe Drilon Hajrizi. Në anën tjetër për ekipin e Feroniklit, pra lojtari më i dalluar deri më tani është Ergin Grosha me 17 pikë e 5 kërcime. Megjithatë Grosha u largua me 5 personale. Karim Sari ka 16 pikë, ndërsa 15 Griffin. E këtë listën e lojtarëve me pikë dyshifrore e përmbyll për forcimi i ri tjetër tek ekipi i Niklit. Tavario Nix, po ama ty topi do të takoj kësaj rrode ekipit të Niklit, po në dy tentime nga Nigel Johnson, dyherë nuk ishte i sakt. Fisnik Uniko. Karim Story. Fisnik Uniko. Tenton për 3 pik, Uniku është i sakt për ta marrë edhe një herë përsin 2 pik e përsi për ekipin e Feronikli, ku kam betur edhe 5 minuta 14 sekunda e pomë edhe një top i vjedhur aty nga Tavario Nix. Në anën tjetër tentim për 2 pik nga Griffin nuk është i sakt sa i rode topin e duar dhe Dardan Berishës. Heziton aty të gjuaj Dardan Berisha, pason për Jackson. Henrik Shirko shkon deri në fund, mjaft bukur Henrik Shirko. 2 pik të reja për barazimin e rezultatit, ku ka mbetur edhe 4 minuta e 40 sekunda deri në përfundim të ndeshjes në tërsi. Fisnik Uniku. Gjithnjë Uniku i cili ka për ball 7 lartin Jackson, pason aty për Griffin. Shkon dhe në fund Griffin, pason mjaft bukur e me siren realizon Arber Sinani pikët e ti të para në ndeshje, 2 pik për të për e vërsin e radhës të ekipi i Niklit dhe një blokad aty nga Arber Sinani për Henrik Shirkën. I riu Sinani nuk e lejoj Shirkën. Në anën tjetër tentim tjetër për 3 pik nuk realizon kësaj radhe. Një pasim mjaft i mirë nga Fisnik Uniku, pa shikuar fare për Arber Sinanin, me të vërtet një lojë shumë e shpejt dhe mjaft e bukur e Feroniklit. 76-74 dhe Sinani do tjetë në vijën e gjuajtjeve të lira, pse jo që ta bën edhe e përsin më të lartë të Niklit, pas që Nikli vetëm 2 pik ishte maksimalisht në e përsi në këtë ndeshje. Nuk është i sakt në herën e parë i riu Arber Sinani. Edhe një mundësi për të. As në herën e dytë nuk është i sakt më i larti në kërcim ishte Henrik Shirko. Pra 3 minuta e 28 sekunda deri në përfundim të ndeshjes. 2 pik e përsi për ekipin e Niklit. Arti Hajdari tenton për 3 pik, nuk është i sakt. Shojmë aty një luftë e ashpër ndërmjet Nix e Jackson. Me gjitha të e fitojnë topin lojtarët e Niklit. Në tenton aty Fisnik Uniku për të pasuar, nuk arriti. Pam aty një tendim për 3 pik që nuk shkoj të gvendin nga Nix. Dhe një ndërhyrje nga Karim Story dhe topi takon përsëri ekipit të
PS. Me të vërtet një ndeshje shumë e bukur dhe shumë dramatike po zhvillohet në Mizajris ma këtu ku Feronikli i zhvillon ndeshjet si vendas. 2 pik e përsi ku ka mbetur dhe 3 minuta e 25 sekunda deri në përfundim të kësaj ndeshje. Ta shohim se a do të mund të mbaje përsin deri në fund. Nikli dhe të shkaktoj befasin e radhës të bëhet peja kësaj radhe. Ekipi i tret që e mposht Nikli e pam aty një tentim plotësisht të gabuar nga Arti Hajdari. Henrik Shirko tenton për 3 pik edhe njëherë nuk është i sakt, megjithatë Jackson merr topin për bar shollës dhe realizon 2 pik të reja për të barazuar rezultatin. Kerem Story ndalet edhe një herë në mënyrë të palejuar, të Qelseka edhe më herët është shumë i shpejt dhe po ju shkakton mjaft problem lojtarëve të PS për ta ndalur. Vazhdimisht po e ndalin me faull. Pra topi takon ekipit të Niklit, 76-76. 3 minutat e fundit, 2:54, pra deri në përfundim të ndeshjes. Griffin, cili ka për ball Shirkan. Shte pikërish Shirko që luajti i fundit me topin duket se ka prekur me këmbë dhe topi endo do t'i takoj ekipit të Feroniklit. Dalet loja aty nga referet në ndeshës. Pra dhe 2 minuta e 26 sekunda deri në përfundim të kësaj ndeshje mjaft dramatike, 76-76. Kjo ndeshje bëdal të jetë edhe më dramatike sa ajo në Prizren në mes të bashkimit e Golden Eagle Yllit, ku Ylli ishte vazhdimisht në epërsi ndërsa në fund bashkimi afroi mjaft 2 pikë të reja pra për sëri për Niklin, 78-76. Pra isha duke e cekur që bashkimi u mundua maksimalisht ta shënoj fitoren në Prizren për ball ekipit të Yllit. Me qëta dhe nuk arriti a do të bëj këtë Feronikli për ball ekipit të PS. Tentim tjetër për 2 pik, saj radhe është i sakt. Griffin, 4 pik është e përsia e ekipit të Feroniklit ku ka mbetur 2 minuta e 13 sekunda deri në përfundim të ndeshës. Pra e përsia më e lartë e Niklit në këtë ndeshje. Një blokad aty nga Nix për Drilon Ajrizi në anën tjetër në kundërshtim të shpejt. Nuk realizon Kerem Story një loj mjaft e shpejt. Drilon Ajrizi realizon kësaj radhe për të angushtuar në vetëm 2 pik. Me të vërtet një loj shumë e shpejt dhe mjaft dramatike. 1 minutë e 49 sekunda deri në përfundim 80-78. 2 pik është e përsia e ekipit të Niklit. Një top i humbur aty nga Fisnik Uniku dhe ka shkaktuar edhe një faull. Pra topi do t'i takoj ekipit të PS dhe një mundësi për PS që ta barazoj rezultatin, pse jo edhe ta marr ta rikthej e përsin. A do të shkaktoj befasin e radhës Feronikli dhe t'ja komplikoj më tepër punët ekipit të PS, të cilët po pretendojnë ta fitojnë titullin këtë vit e nuk po mund t'i ndohen pozitës e 6 në tabelë. Pas ponte Prizrenit a do të bëhet ekipi i dytë që do të amposht Feronikli, ekipin e super përforcuar të PS. Jackson shkon deri në fund dhe ndalet në mënyrë të palejuar, një mundësi për të që ta barazoj rezultatin. Jackson dhe më tani ka realizuar 14 pik dhe 10 kërcime, është lojtari i parë që ka double-double në këtë ndeshje, pra i parë dhe i vetëm, ku ka mbetur edhe 1 minutë e 20 sekunda deri në përfundim të ndeshjes. Mundësi për Jackson që ta barazoj rezultatin. Nuk është i sakt në herën e parë. Richard Jackson edhe një mundësi për të të paktën të afroj në vetëm një pikë e përsin
është i sakt sa rrode, një pikë përsi për ekipin e Niklit ku ka mbetur edhe 1 minutë e 15 sekonda deri në përfundim të ndeshjes. Pra, jemi po thuaj në minutën e fundit të ndeshjes. Vetëm një pikë është e përsia e ekipit të Niklit. Shohim aty Griffin që e merr përgjegjësinë. Dhe pason, arrin të pason aty për Arber Sinanin, i cili realizon edhe një herë. Tani më në, jemi në minutën e fundit të ndeshjes. 3 pikë është depërsia e ekipit të Feroniklit, 82 me 79. Nikli është shumë afër që të shkaktoj befasin e radhës, duke e mposhtur ekipin e PS. Pra lojtari më i dalluar, dyshja pra janë që kanë realizuar nga 17 pikë të ekipi i Niklit, Ergin Grusha dhe përvërsimi Griffin. Dejan Lynn Griffin, i cili ka shtuar edhe 7 asistime e 3 kërcime. Vlen të cekët edhe loja e mirë e dyshës Karam Story me 16 pikë, 4 asistime dhe Tavarion Nix, i cili ka 15 pikë, e ka shtuar edhe 6 kërcime. Me të vërtet përvërsime mjaft të mira tek ekipi i Niklit, të cilët e dhan maksimumin e tyre sonte dhe janë shumë afër ta ndihmojnë ekipin e Feroniklit që të shkaktoj një sensacion të radhës e ta mpushtin ekipin e PS. Me që dhe të PEA ndodhët në pozitën e 6 dhe Nikli në pozitën e 7, në rënditjen tabelare janë shumë afër njëri tjetrit. Por PEA ka 10 fitore e 8 humbje, ndërsa Nikli ka vetëm 5 fitore e 14 humbje. Pra, po fillon edhe minuta e fundit e ndeshjes, mundësi për ekipin e PS që ta rikthej pra e përsin të amar. Drilana Elizi aty për Arti Ajdarin, është dyp tentim për 2 pik, nuk realizon, me zdatë Shirko e merë topin. Një tentim nga Shirko për 2 pik, është i sakt, Henrik Shirko për të angushtuar, për sëri në vetëm 1 pik e përsin, me të vërtin ndeshje mjaft dramatike, janë sekundat e fundit. 20 sekundat e fundit të ndeshjes, vetëm 1.82 me 80 për ekipin e Niklit. Shohim aty Story, i cili ka topin dhe ka për ball ish bashkëlojtarin e ti Arti Hajdarin. Karam Story gjithë një shkon dhe i në fund është Niks, i cili e merë topin dhe realizan. 25 sekundat e fundit të ndeshjes, me të vërtet një ndeshje shumë dramatike në Mizaerisma. Edhe një herë 3 pike përsi, apo ndoshta kemi një time out aty të kërkuar. Pra 25 sekunda lojë deri në përfundim të ndeshjes. 3 pike është e përsia e ekipit të Feroniklit. PEA vazhdimisht ishte në e përsi në këtë ndeshje, me gjithatë nuk e kishte e përsin shumë të lartë. E përsia e tyre më e lartë ishte 9 pike, por Nikli vazhdimisht ishte në ndjekje të këti rezultati dhe tani më ka edhe e përsin prej 3 pike, ku ka mbetur vetëm 25 sekunda, pra janë larkë fitores vetëm 25 sekunda, fitore e cila do ta përforconte Niklin në pozitën e 7 e do t'ja vështërsonte ekipit të PS edhe më tepër punët. Pra PEA me rikëthimin e Dardan Berishës e Arti Hajdarit ka paralajmruar se do të luftojnë për titull të kampionit. Me zlatë të rikëthemi në 25 sekundat e fundit të ndeshjes. Shohim aty që Dardan Berisha e rëvën pason aty në mënyrë të gabuar, me zlatë e shpëtuan topin lojtarët e PS. Një tentim i gabuar nga Dardan Berisha që e përmirëson Arti Hajdari. Kemi aty një faull, për sëri vetëm një pik dhe Karam Story, i cili do tjetë në vijën e gjuajtjeve të lira. 15 sekunda e 600 deri në përfundim të ndeshjes dramatike në mes të Feroniklit dhe PS.
Një pik është tepërsia e Niklit dhe mundësi për Kerem Story, i cili ishte 100% i sakt deri më tani nga vija e gjuajtjeve të lira. Vazhdon këtë saktësi, është i sakt në herën e parë. Realizon Kerem Story. Edhe një mundësi për të që ta rikthej e përsim prej 3 pikve, është i sakt për sëri 5 të time, 5 shënime, e sidomos të 2 të fundit janë shumë të rëndësishme për ekipin e Niklit. Shojmë atë mbetarët e PS, të cilët Henrik Shirko tenton për 3 pikë, realizon Shirko, ku ka mbetur vetëm 2 të qintat për ta barazuar ndeshjen. Me të vërtet një ndeshje shumë dramatike. Edhe një herë barazohet rezultati në 86 me 86. Ta shohim se a do të arrin Nikli që të realizoj pik brenda këtyre 2 sekundave, 2 të qindave, apo do të shkojmë në vazhdime. Pra, Henri Shirko me pikën e ti të 15 e barazon rezultatin. Shirko ka tentuar plot 10 herë nga via për 3 pik, ishte i sakt vetëm 2 herë, ato 2 tentime pra në fillim të ndeshjes. E më pas nuk realizoj Shirko për një kohë të gjatë nga via për 3 pik, me gjithatë kur i duhet më së shumë të ekipit të ti. Henrik Shirko realizon 3 pik është për të barazuar rezultatin në 86 me 86, pra 2 sekunda e 2 të qindat dhe topit të takojnë ekipit të Veroniklit. Mundësi për Niklin, 2 sekunda mundësi e 2 të qindat për Niklin, pra për ta shënuar fitoren e radhës, apo ndoshta do të shkojmë në vazhdime të kësaj ndeshjes. Shohim Fiznik Uniku, i cili kthen topin në loj. Story tenton për 2 pik, Story nuk realizon. Pra shkojmë në vazhdime të kësaj ndeshjes mes të Veroniklit dhe PS. Me të vërtet një ndeshje shumë dramatike, ku PA ishte kryesisht në epërsi gjatë gjithë ndeshjes. E epërsia më e lartë e PS arriti deri në 9 pik. Mirë po ishte qereku i fundit, kënë cilin Veronikli arriti edhe e përsim prej 4 pike. Pra paracitje më të mirë patën në fund të ndeshjes lojtarët e Niklit. Me gjitha të ndeshja përfundoj me rezultat 86-86, e do të shkojmë pra në vazhdime. Lojtarët më të daluar të ekipi i Veroniklit me 18 pik është Kerem Story, i cili ka shtuar edhe 4 asistime, ndërsa nga 17 pik tani me kanë Ergin Grusha dhe dyshja që sot debutoi për ekipin e Niklit, Dejan Griffin dhe Tavario Nix, pra që të dy kanë nga 17 pik, ndërsa Nix ka shtuar edhe 7 kërcime, Griffin ka 8 asistime, me të vërtet një debutim mjaft i mirë për dyshen amerikane. Në anën tjetër tek ekipi i PS kemi 5 lojtarë me pik dyshifrore. Më i dalluari është Nigel Johnson me 20 pik, 8 kërcime e 5 asistime. Drilon Hajrizi ka 16 pik, e ka shtuar edhe 5 kërcime e 2 asistime. 15 pik kanë shtuar Richard Jackson, cili është lojtari vetëm me double-double në këtë ndeshje. Ka 15 pik e 10 kërcime, ndërsa 15 pik tani më i ka edhe Henrik Shirko, ai i cili e shpëtoi pejën nga humbja në kohën, do thot. Kohën e rregullt të ndeshjes, pra, e tani më e kemi edhe ndeshjen në vazhdim. Ta shohim se a do të arrijë ta vazhdoj lojën e mirë ekipi i Niklit dhe të arrijë fitoren, apo Peja do të arrijë fitoren e radhës dhe nuk do t'a lejon këtë befasi. Fillon ndeshja 5 minutat e lojës shtes. Dardan Berisha. Berisha shkon deri në fund dhe realizon pika e 13 e ti. Story. Kerem Story. Story aty për Griffin.
edhe njëherë Griffin në mënyrë të njëjtë tenton të pasoj për bashkëtarët e tij. Po i ndodh kjo gjë shumë herë, po rrezohet dhe po pason. Megjithatë kësaj radhe lojtarët e PS ishin më të vëmendshëm dhe e fituan këtë top. Pra 2 pikë është e përsi për ekipin e PS tani më në fillim të vazhdimeve. 2 pikët e Dardan Berishës për rezultatin 88-86. Jackson nuk realizon. E merë topin, por ja merë për sëri Karam Story. Fisnik Uniku Nix shkon deri në fund. Nix dhe realizon. Pika e 19 e Tavarion Nix për ta barazuar edhe njëherë, pra rezultatin në 88-88. Shirko shkon deri në fund. Shirko nuk realizon. E merë aty topin Jackson, i cili nuk realizon. Edhe një herë e vjedh topin Karam Story. Karam Story për Nix, një lojtar mjaft i lëvizshëm, nuk realizon. Megjithatë është Arber Sinani ai i cili e fiton këtë top. Me të vërtet shumë i mirë sonte është Arber Sinani, cili po lufton maksimalisht i Riu Prishtinas. Ai ka 4 pikë, 4 kërcime e 2 asistime dhe një blokad. Pra topi vazhdon të jetë në përësinë e ekipit të Niklit. Një pasimi nga buar aty nga shola për Storin. Shirko që ka për bol Sinanin, drilon Ajrizi. Hopat nga drilon Ajrizi si pas gjyqtarës Irma Konjusha. Edhe një gabim tjetër nga lojtarët e PS. Edhe një top i humbur drilon Hajrizit, deri më tani kishte 5 topa të humbur. Edhe një gabim në hopa nga i Karam Story. Shkon deri në fund, Story nuk realizon kësaj radhe. Kemi koshashunuesin më të mirë në ndeshje, i cili u ndal në mënyrë të palejuar, Nigel Johnson. Pra Johnson ka 20 pik dhe do tjetë në vijën e gjuajtjeve të lira. Mundësi për të që të realizoj 2 pik të reja e ta marë për sëri ekipi i PS e përsin. Nuk është i sakt Nigel Johnson në herën e parë, po e dëgjojmë zhurmën që po e bën publiku. Cilët vazhdimisht ishin në përkraje të ekipit të Niklit Vendas, pra është i sakt në herën e dytë, 21 pik për të, 89-88 rezultati. Për sëri vetëm një pik e përsi për ekipin e PS. Griffin, cili tenton edhe njerë për 3 pik, nuk është i sakt. Topi në duart e Arti Hajdarit. Pra 2 minutat e fundit, 2 minuta e 39 sekunda. Dardan Berisha tenton nga një pozit shumë e lartë për 3 pik, nuk realizon. Duket se ishte një ndërhyrje e palejuar nga lojtarët e Niklit. Dhe topit do t'i takon ekipit të PS. Karam Story largohet nga loja me 5 personale, është lojtari i dytë tek ekipi i Niklit që largohet me 5 personale. Njëjta gjë që i ndodhi Ergin Groshës. Pra kjo dyshe të cilët kanë realizuar pik dyshifrore, pra patën një paraqitje fantastike që të dy u larguan me nga 5 personale. Ishte Grosha ai i pari i cili u largua 6 minuta pa përfunduar ndeshja, ndërsa tani 2 minuta 33 sekunda deri në përfundim të ndeshjes Karam Story u detyrua të largohet. E pa aty Drejlon Ajrizi i cili i realizoi që të dyja gjuajtjet e lira dhe peja e rikthen në përsin 91-88. Fisnik Uniku tenton kësaj radhe për 2 pik, nuk është i sakt. Shirko ishte më i lartë në kërcim.
Dardan Berisha. Berisha aty pason për Hajrizin, cilin nuk realizon. Megjithatë është Arti Ajdari i cili tentoi ta përmirësoj, në dhe ai nuk realizon. Dhe në anën tjetër në kundërsojmë të shpejt përsëri në skenë Arber Sinani me pikën e tij të 6 për ta ngushtuar edhe një herë në vetëm një pikë. Me të vërtetë kjo ndeshje është dramë e vërtetë. 1 minutë e 45 sekunda deri në përfundim. Dardan Berisha i cili gabon në hapa e detyrojnë mbrojtja e fortë e Niglit, edhe Dardan Berishën të gabon në hapa. Me të vërtet shumë topa të humbur nga të dyja ekipet. Ekipi i Niklit ka 18 topa të humbur, në anën tjetër edhe ekipi 5 ka 18 topa të humbur. Pra 1 minutë 21 sekunda deri në përfundim, vetëm një pikë është e vërësia e ekipit të 5. Të shohim se a do të ketë forcë Nikli edhe një herë ta përmbys, apo Pea do të vazhdoj ta mbaj e bërsin dhe të shënoj fitoren e radhës. Pra litarën më të daluar tek ekipi i PS, me i daluari është Nigel Johnson me 21 pik. Në anën tjetër tek ekipi i Feroniglit është Tavarion Nix tanimën me 19 pik. Drilon Hajrizi tek PA ka 18 e Henrik Shirko 15. Në anën tjetër Kerem Store është i dyti me 18 e Ergin Grosha me 17. Pea qëndron pak më mirë në kërcime, ka 29 kërcime për ball, 43 kërcimeve të ekipit të Niklit. Megjithatë Nikli janë më të mirë në asistime, të cilët kanë 23 asistime për ball, 19 asistimeve të Peas. E pam aty edhe një ndërhyrje të palejuar tek Griffin, edhe një mundësi për ta rikthyer epërsin. Griffin pra gjendet në vijën e gjuajtjeve të lira. Dejan Griffin, duket se edhe Drilon Ajrizit duhet ta liroj fushën pasi që ka 5 gabime personale. Griffin nuk realizon herën e parë. I sapo Ardhur i cili ka 17 pik deri më tani. Është i sakt në herën e dytë për ta barazuar rezultatin përsëri në 91-91. Edhe 1 minutë 33 sekunda deri në përfundim të vazhdimit të parë të ndeshjes. Po atë shohim sa do shkojmë përsëri në vazhdime apo do ta përfundoj Pea me fitore. 3 pikë është nga Arti Hajdari. Për 3 pike përsi, pra 94 me 91, 1 minute 14 sekunda deri në përfundim. Shkon deri në fund Griffin kësaj rade, nuk kishte e fall në të, dhe topi takon ekipit të 5, Dardan Berisha ka topin, cili dalet në mënyrë të palejuar. Pra duket edhe 2 gjuajtje të lira, ndoshta edhe për ta përmbyllur epitetin e fituesit. Pa mërësish faktit që kam vetur edhe 1 minutë loj. Është i sakt herën e parë Berisha, pika e 14 e ti. Edhe herën e dytë është i sakt Dardan Berisha për 96 me 91, pra minuta e fundit e ndeshjes. Tani më Pea e rikthen e përsin prej 5 pikve. Fisnik Uniku, gjithë një Uniku për Ahmetin. Topi takon ekipit të 5, duket se e shkeli vijen Arber Sinani. Pra 25 sekunda dhe në përfundim, tani më ekipi i 5 duket se do të shënoj fitore pasi që ka 5 pike përsi dhe i takon topi atyre. Kemi Dardan Berishën cili po e ndaj lojen, se duket se do të qoj deri në fund. Berisha pason për Hajdarin, shkon deri në fund, mjaft bukur Arti Hajdari, 2 pikë të reja për të.
Edhe një gabim nga lojtarët e Feroniklit. Tani më ekipi i PS ka një përsi prej 7 pikëve, duke se do të arrijë fitoren dhe nuk do të lë ekipin e Niklit, të cilët u munduan maksimalisht që ta shkaktojnë befasinë e radhës në kuadër të xhirosë së 22. Megjithatë, ekipi i PS në vazhdime ishin më të mirë, pra në vazhdime 10-5 ata arritën që ta sigurojnë fitoren e radhës, pra 7 pikë, duket se do të përfundojnë ndeshja me këtë rezultat, pasi që i shohim se lojtarët tani më vetëse po takohen dhe përfundon ndeshja me fitoren e PS 98-91, pra një ndeshje mjaft dramatike në Mizairisma ndërmjet Feroniklit dhe PS, ku vetëm vazhdimet e përcaktuan fituesin e kësaj ndeshje, pra pasi që ndeshja në koha e rregullt të ndeshjes përfundoi me rezultat të barabart, e ndërsa në vazhdime PEA ishte më e mirë se ekipi i vendas i Feroniklit, pra 91-98, koshashënuesit më të mirë tek ekipi i PEA-s janë Nigel Johnson me 21 pik, Drilona Irizi ka 18, 15 pik ka nështuar Dardan Berisha e Richard Jackson. Jackson është lojtari i cili ka arritur double-double, pas 15 pik vaj ka shtuar edhe 11 kërcime, edhe Henrik Shirko ka shtuar 15 pik e 8 kërcime. Në anën tjetër tek ekipi i Niklit u daluan me 18 pik, me 19 pik, më i daluari ishte Tavarion Nix, pra përfërcimi i ri, edhe a i shtoj edhe 8 kërcime, edhe Griffin shtoj 18 pik, kishte edhe 8 asistime, ndërsa Karam Story kishte 18 pik dhe 17 pik i kishte shtuar edhe Ergin Grosha, me të vërtet një paraqitje fantastike e ekipit të Niklit. Pra në mesjavë të vazhdohet me gjirën e radhës, kupon dhe prizrin në prizrën e pre Trepqen, ndërsa Raveci dhe bashkimi takohen këtu në Mizairisma, ndërsa në të ejtën do të vazhdohet PEA ku do tjetë Nikoqiri Lipjanit, ndërsa ndeshja e fundit do tjetë në mes të Sigal Prishtinës dhe Feroniklit. Të gjitha këto do të ndeshni ku tjetër pas në platformën më ekskluzive sportive në vend në Art Motion. Nga unë Ulpiona Emra, natën e mirë.